ABC News siguron pamjet e momentit e aksidentit tragjik ku humbën jetën tre të rinj. Mjeti Audi ka hyrë në rreth rrotullim me shpejtësi rreth 200 km në orë. Vetëm fati ka shpëtuar një mjet tjetër nga përplasja tragjike me shoferin kamikaz. Clevis Rucha ishte e gjobitur 5 herë brenda disa muajsh, por i riu vazhdonte të qarkullonte me patent. Por aksidente me pasoj vdekje e kam vijuar edhe sot, 2 persona kanë humbur jetën në Durrës e Kavaj, një 50 vjeçar është përplasur nga një betonjere teksa po lëviste me biçikletë në vijat e Bardha. Në Kavaj drejtuese e një mjetit përfundoi në kanal dhe gjeti vdekjen e menjëhershme. Shpërthim Tritoli në një banesë në Kurbin, pronari Skënder Lika kishte dal nga burgu ku vajti një dënim për bashkëpunim në vrasjen e një biznesmeni. Në burg për këtë krim është edhe djali i tij. Nga shpërthimi sot pati dëme të shumta materiale në banesë dhe në ndërtesa të tjera pranë. Sali Berisha bën për ujë të ftohtë kraun e Vulës dhe deklaron se nuk do të bashkëpunojë me Ali Bejan e Bashën, të cilët i cilëson si pengje të qeverisë. Ai hodhi poshtë çdo skenar për të bojkotuar zgjedhjet dhe në ndrojtjen e largimit të kandidatëve të tij i paralajmëroi që të ndajnë mendjen nëse janë me të apo me armiqt. Shikoj sa ABC News ju përshëndes të gjithëve mi bashkë në hapësirën News Hour për të njohur me zhvillimet më kryesore të drejtë tanishme do ndalemi te aksidenti tragjik i ndodhur një ditë më parë ku humbën jetën tre të rinj. ABC News ka siguruar pamjet e momentit të këtij aksidenti. Mjeti Audi ka hyrë në rreth rrotullim me një shpejtësi mbi 200 km në orë. Vetëm fati ka shpëtuar një tjetër automjet nga përplasja tragjike e shoferit kamikaz. Clevis Rucha ishte e gjobitur 5 herë brenda pak muajve, por vijonte të qarkullonte me patent. Ky është momenti kur Audi A8 që drejtohej nga 20 vjeçari Clevis Ruçaj përplaset me trafik ndarëse në rreth rrotullim dhe më pas mjeti bie nga lartësia në autostradën Tiranë-Elbasan. Momenti i aksidentit është fiksuar nga kamerat e sigurisë së zonës. Fatmirësisht për plasjes fatale, i ka shpëtuar një mjet tip Benz, i cili në ato momente po kalonte në këtë rreth rrotullim. I riu nga fieri të Inten kishte mbërritur në Tiranë. Audin ja kishte marrë një shoku të tij po në fier dhe në kryeqytet u takua me dy mikeshat e tij që humbën jetën në aksident. Dy vajzat përkatësisht 22 dhe 23 vjeçe ishin pasagjere në mjetin Audi që drejtohej nga Ruçaj. Ky i fundit ndroi jetën në spital pa korp pas aksidentit. Mësohet se 20 vjeçari ishte duke lëvizur me një shpejtësi mbi 200 km në orë. Për shkak të rënjes në anën tjetër të autostradës, Audi përfundoi mbi makinën tip Hyundai, duke plagosur tre anëtar të së njëjtës familje nga Elbasani, çiftin e bashkëshortëve Kurti dhe djalin e tyre. Ata ishin duke udhëtuar nga Tirana drejt Elbasanit dhe fatmirësisht ndodhen jashtë rrezikut për jetën. 20 vjeçari Clevis Rucha që pas ditën e së njëjtës shkaktoi aksidentin tragjik në Tiranë, duhet të ishte pa leje drejtimi. Kjo për faktin se në 5 muajt e fundit, i riu nga fieri, është gjobitur për 5 shkelje të ndryshme e të cilësuara tepër të rënda për kodin rrugor, sigarat me shpejtësi, parakalimet e gabuara, shpejtësia tej normave të lejuara e deri tek përdorimi celularit në timon. 20 vjeçari kishte një vit që ishte pajisur me leje drejtimi, gjobat i kishte marrë që prej 6 shtatorit të 2022-shit e deri më 27 janar të këtij viti. Masat administrative ndaj tij varionin nga 1.000 deri në 25.000 lekë të reja, në një kohë që kodi rrugor parashikon pezullimin e patentës për shkelje të rënda, e sidomos për ato që je përsëritës. Pasionin për shpejtësinë ai e ka publikuar edhe në rrjetet sociale, në këtë video të postuar në TikTok, duke teksa 20 vjeçari lëviz me 271 km në orë, duke i dhën makinës me një dorë. Mos u shqetëso kur i jap makinës me një dorë, shqetësohu kur i jap me të dyja, shkruante ai. Clevis Rucha ishte i apasionuar pas garave dhe shpejtësisë në makinë. Shpesh hera i postonte në rrjetet sociale duke i drejtuar mjetit me shpejtësi deri në 270 km në orë. Në fakt, garat me makina luksoze janë kthyer tashmë për të rinjtë, një pasion të çmendur.
Una sa e madhe e Tiranës është në rrugë e standardeve të larta që të lehtësoj trafikun nga kryeqyteti, por mungesa e kontrolleve rrugore dhe sidomos policisë e ka kthyer atë jo rrallë në një pistë gara shpejtësie nga të rinjtë dhe aren spektaklesh të frikshme makinash që përfullojnë më pas për klikime në rrjetet sociale. Një prej tyre ishte dhe autori ngjarjes së rëndë të së entes në mbrëmje, Klevis Ruçaj. Për shkak të shpejtësisë së lartë me të cilën udhëtonte, Iriu humbi jetën së bashku me dy vajzat që ndodheshin në mjetin Audi. Por garat e shpejtësisë janë pasion për shumë të rinj. Rruga e Unazës nga kopshti zoologjik deri tek rreth rrotullimi në Sauk janë akset ku zhvillohen gara me makina. Në këtë zonë shumë të rinj çdo mbrëmje stacionohen aty për të konsumuar lëndë narkotike dhe më pas bëjnë gara me vdekjen. Garat zhvillohen kryesisht gjatë orëve të vona të natës që të mos ketë mjetet të tjera. Rruga kthehet në këtë mënyrë në një pistë, ndërsa shpejtësia e mjeteve arrin deri në 250 km në orë. Këto momente filmohen edhe më pas publikohen kryesisht për audiencat e platformës TikTok. Synimi i tyre është të bëhen viral në rrjete duke e kthyer këtë në një trend të rrezikshëm që po merr jetë. Ashtu si në rastin e Klevisit, kur ai në TikTok paralajmëroi vdekjen. Policia ka operuar me gjoba për tejkalim shpejtësie, por ndëshkimet kanë ardhur shpesh pasi videot janë publikuar në rrjetet sociale. Por aksidentet me pasoj vdekje ka vijuar edhe sot, dy persona kanë humbur jetën në Durrës dhe në Kavaj. Një 50 vjeçar është përplasur nga një betonjere teksa po lëviste me biçikletë në vijat e Bardha. Në Kavaj drejtuesja e mjetit përfundoi në kanal dhe gjeti vdekjen e menjëhershme. Dy persona kanë humbur jetën si pasojë dy aksidenteve të ndodhura në vend të premten. Rreth orës 12:15 minuta, një person që lëviste me biçikletë është përplasur për vdekje nga një betonjere. Ngjarja ndodhi në lagjen numër 18 në qytetin e Durrësit. Burime për ABC News thanë se viktima ishte duke kaluar rrugën shumë pranë vizave të Bardha kur është aksidentuar. Si pasojë plagëve, ai ka ndërruar jetë në vend, ndërkohë policia ka shoqëruar në komisariat shoferin e betonjeres Petrit Pasha. Por pak minuta pas aksidentit të parë, një tjetër u regjistrua në Kavaj. Një 30 vjeçare ka gjetur vdekjen pasi makina me të cilën udhëtonte dyshohet se ka dalë nga rruga për shkak të shpejtësisë. Rovena Cara për shkak të plagëve të marra ndërroi jetën në vend. Shkaku i aksidentit dyshohet të jetë bërë shpejtësia te normave të lejuara. Shpërthim Tritoli në një banesë në Kurbin. Pronari Skënder Lika kishte dalë nga burgu ku vuajti një dënim si bashkëpunëtor në vrasjen e një biznesmeni. Në burg për këtë krim vijon të qëndroi ende djali i tij. Nga shpërthimi sot pati dëme të shumta materiale në banesë, por edhe në ndërtesa të tjera aty pranë. Familja Lika është rënditur mëngjesin e së premtes nga një shpërthim i fuqishëm Tritoli. Gjaja ka ndodhur në fshatin San Xhak të Laçit. Në momentin e shpërthimit, Skënder Lika ndodhej në shtëpi së bashku me bashkëshorten e tij. Pas ngjarjes mesoce, ata janë larguar nga banesa. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk ka të lënduar në njerëz, por dëmet materiale janë të konsiderueshme. Siç duket dhe nga pamjet, xhamat e banesës janë thyer ndërsa balkoni është shkatëruar plotësisht. Po ashtu edhe banesat e fshinjve janë dëmtuar. Ata tregojnë se shpërthimi ishte mjaft i fuqishëm. Nga ora 3:30 disa ka qenë, disa do të gjumë. Am putut să-mi spun că doi zile. Termet, să fim nu pe sală, spam zile, vezi cum a doi ori. Cum că vezi cum po vin, cum s-a termet. De asta ca umor vezi să ca nu mai mă pas. Ca ba și dăm un spin tu. Ce să fie vet, cum să fie vet. Dăm să fie pe izme, pe de tot, umor șeme. Zi zi. Zi zi, zi zi papi. Să că na pas cu zi bol, pas bol, na. Se di. Po, dit, dit familia Balenescu. Skënder Lika është baba i Lei Likës, autori të vrasjes së biznesmenit Rakip Proli në dhjetor të vitit 2021 në Laç.
Biznesmeni materialeve të ndërtimit, Rakip Roli, njohur dhe me emrin pilot, u ekzekutua me bërçori Kalashnikovi, pak metra larg banesës së tij, teksa lëviste me mjetin tip Audi Q7. Gjëja ndodhi në lagjen e vjetër Laç Mamurras. Skënder Lika, së bashku me djalin e tij, i zumprit 55-vjeçarit dhe qelluan në drejtim të tij, duke e lënë të vdekur në vend. Për vrasjen e biznesmenit Rakip Roli, Skënder Lika ka bërë vetëm 6 muaj burg. Skënder Lika, xhaxha i Ilir Likajt, i akuzuar për vrasjen e dy biznesmenëve, Paulin Gjergji dhe Bujar Likës, në një hotel në Mamurras. Kjo nuk është hera e parë që Skënder Lika kërcënohet. Dy vite më parë, në 20 shkurt të 2021-shit, persona ende të pa identifikuar kishin vendosur në derën e banesës së tij 9 plumba. Ishte vetë Lika që pikaci plumbat dhe bëri denoncimin në polici, ndërkohë që vëllait e Skënder Likës, Myslym Likës, ju bë atentat pak ditë para ngjarjes. Një granatë dore është hedhur në oborrin një banese në fshatin Bulgares të Korçës. Nga shpërthimi ka vetëm dëme materiale, ndërsa autori nuk është identifikuar. Pronarët e saj nuk jetojnë më, ndërsa shkak dyshohet konflikti për çështje pronësie. Një granatë dore është hedhur në oborrin një banese në fshatin Bulgares të Korçës. Nga shpërthimi ka vetëm dëme materiale, ndërsa autori nuk dihet ende. Banesa ishte e braktisur pasi pronarët e shtëpisë nuk jetojnë më, shkaqet e kësaj ngjarje janë të paqarta. Pasi të afërmit kanë dhënë qëndrime kontradiktore. E qërem Leshnja, kushëriri i pari pronarit ka thënë se ata kanë një konflikt familjar për pronën, pasi kërkojnë pjesë edhe motrat. Sipas tij, është hera e dytë që ndodh kjo ngjarje, por nuk di se ku të dyshoj. Nga ana tjetër, nipi i pronarit të banesës, Alban Meçe, mohon konfliktet e mundshme. Kuptoj këta pse se kanë ardhur këtu në kjo shtëpi që s'ka konflikte me njeri, nuk kemi pasur. Edhe ai nuk ka pasur. Policia ka nisur hetimet për të ngjarje për të bërë të mundur sqarimin e rrethanave. Sekuestrohen 22 pasurit të paluajtshme dhe automjete në pronësi në emër të Eridan në Guerrero të dyshuarës se janë vendosur nga aktiviteti kriminal. 50 vjeçari ndodhet në burg në Belgjikë e akuzuar për verpat penale, trafikim ndër kompjuter, lëndave narkotike dhe pastrim parash të kryera në formën e organizatës kriminale. 18 nga pasuritë sekuestruara janë apartamente, sipërfaqe, tokë, njësi shërbimi, garazh dhe depo të ndodhura në Vlorë dhe në Durrës, si edhe 4 automjete. Sali Berisha bën për ujë të ftohtë kraun e Vulës dhe deklaron se nuk do të bashkëpunoj me Ali Bejajin dhe Bashën, të cilët i cilëson si pengje të qeverisë. Ai hodhi poshtë çdo skenar për të bojkotuar zgjedhjet dhe në ndrojtjen e largimit të kandidatëve të tij, i paralajmëroi që të ndajnë mendjen nëse janë me të apo me armiqt. Nuk ka vul, nuk ka asparti për në fletën e votimit, por do të shkojë në zgjedhje. Partia Demokratike do marr pjesë në zgjedhje, do fitojë. Në këtë mënyrë, Sali Berisha i blokon çdo rrugë komunikimi Lulzim Bashës, i cili, duke rezistuar të mos firmos për KQZ-n, frymëzon skenarin që Partia Demokratike të mos regjistrohet fare për në zgjedhje. Ali Basha dhe Brava janë dy pegje me cilat nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë lloj negociati. Por sa janë shanset që kandidatët e primareve ta braktisin Berishën dhe të pranojnë ftesën e PD-s zyrtare për të kandiduar për të? Asnjë shans nuk ekziston. Sot është koha përfundimtare rrjeshtimit me Partinë Demokratike, opozitën dhe fitoren, dhe jo me Edi Ramën dhe veglat e tij. Me këtë ton ultimativ për të tijet, Sali Berisha e mbylli konferencën e shtypit, e cila erdhi më njëherë pasi kishte përcjell nga zyra Ilir Metër. Për të çrrënjosur monizmin nga pushteti vendor. Partia Liris do t'i mbështes kandidatët e foltores për kryetar bashkie, por ata nuk do të strehohen në logon e saj. Kandidatët primareve janë të mrekullueshëm. Nga Tropoja deri në Saran, ne i konsiderojmë gjithë kandidat edhe të partisë Liris. Ilir Meta nuk e ndan tortën e tij për këshillat bashkiak me askënd. Ndaj Berishës, i duhet të gjejë një parti tjetër aleate për të kandiduar njerëzit e tij. Sigurisht Partia Demokratike drejton koalicionin. Tu s'ka diskutim. Shumica dërmuese e gjithë këshillave bashkiak do të jetë e opozitës bashkuar. Faleminderit, faleminderit. Artan Lame dha dorëheqjen nga kreu i Agjencisë së Kadastrës Shqiptare. Drejtimin e këtij institucioni pritet ta marrë Dalla Ndyshebici, e cila aktualisht drejton Inspektoratin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit.
Krijuja e Agjencisë së Kadastrës Artan Lame do të largohet nga detyra. Mësohet se Lame ka dhënë dorëheqjen dhe ai do të zëvendësohet nga drejtoresha e Inspektoratit Kombëtar për mbrojtjen e territorit Dallëndyshe Bici. Kjo e fundit është e njohur për pozicionet e rëndësishme të mbajtura në qeverinë në Rama. Në fillim, në krye të Inspektoratit Kombëtar për mbrojtjen e territorit, më pas si zëvendës ministre e mbrojtjes për të rikthyer para pak kohësh në IKMT, ku ka qenë pjesë e një sër aksionesh të rëndësishme për mbrojtjen e territorit. Mësohet se Dallëndyshe Bici është larguar nga detyra e saj në krye të IKMT-s, pozicion të cilin e mbajti së fundmi për rreth 7 muaj, pasi u rikthye në këtë post që e kishte mbajtur edhe në vitin 2021. Artan Lame ka drejtuar kadastrën për më shumë se një dekadë. Mësohet se një shkak për largimin e Artan Lames mund të jenë edhe problemet e mëdha që janë krijuar sidomos me pronat në jug të vendit, ku ka pasur edhe një ndryshim të shpesht të drejtuesve të kadastrës. Nga burime, mësohet se ekziston një mundësi që Artan Lame të kandidoj në zgjedhjet e 14 majt. Ndryshimet e bëra në këto dy institucionet të rëndësishme pritet që të bëhen zyrtare brenda kësa jave edhe nga Kryeministria. Gjykata e Fierit ka dhënë masën e sigurisë arrest shtëpie për Arinarda Aslanin, e cila më datë 8 mars plagosi me thik bashkëtuesin e saj. 32 vjeçaria, nën e tre fëmijëve, akuzohet për dy vepra penale, dhuna në familje dhe plagosje lehtë me dashje. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të datës 8 mars. Raportohet se shkaki i plagosjes është bërë një sherr i momentit. Arian Jurgati, 32 vjeç, ishte kthyer në banesë në gjendje të dehur dhe debate mes çiftit agravoi deri në përdorimin e thikës. Arian Jurgati mori disa plagë në dorë. Një 36-vjeçare po hetohet në gjendje të lirë për braktisjen e fëmijëve të saj të mitur. Gruaja braktisi në Suedi dy vajzat 13 dhe 15 vjeç në mënyrë që ato të kërkonin azil në këtë shtet. Rasti u zbulua nga Komisariati i Rinasit pasi gruaja u kthye e vetme në vendin tonë. Policia ka nisur hetimet për një 36-vjeçare me akuzën se braktisi dy vajzat e saj të mitura në Suedi. Sipas policisë, e rija kishte braktisur fëmijët të moshës 13 dhe 15 vjeçe, në mënyrë që ato të kërkonin azil në atë shtet. Rasti u zbulua nga Komisariati i Rinasit, në bashkëpunim edhe me homologët e huaj. ABC News mëson se disa javë më parë, 36-vjeçaria është regjistruar në sistem duke dalë nga vendi ynë bashkë me dy vajzat, por kur u kthyet në ditën e tij të dytë në Prishtinë dërgoi posaçëm të Bashkimit Evropian, në ditën e pasi u ndalua në Komisariat për të pyetur, gruaja ka pohuar se vajzat i kishte lënë tek të afërmit të saj, por më pas ka pranuar para oficerëve se i kishte lënë në Suedi për të kërkuar azil. 36-vjeçaria akuzohet për veprën penale, braktisja e fëmijëve të mitur dhe po hetohet në gjendje të lirë. Në ditën e tij të dytë në Prishtinë i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak u takua me liderët e opozitës. Zyrtari i lartë i Brukselit ka prezantuar përfitimet nga propozimi evropian. Partia Demokratike e Kosovës është shprehur me skepticizëm për planin, ndërsa Alianca për Ardhmërinë e Kosovës mbështet propozimin franko-gjerman. I dërguari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, në ditën e tij të dytë zyrtare në Prishtinë është takuar me përfaqësuesit e partive opozitare në Kosovë. Takimin e parë Lajçak e zhvilloi në selinë e PDK-s, ku është pritur nga kryetari Memli Krasniqi. Në fundit pas takimit të shprehur se Partia Demokratike e ka paraqitur zyrtarit të lartë të Brukselit qëndrimin që ka në lidhje me propozimin franko-gjerman. Ne kemi qenë mbështetës të procesit të dialogut në vazhdimësi, duke pritur një përfundim që sjell marrëveshje finale me njohje të ndërsjell. Ky ka qenë gjithmonë jo vetëm qëndrimi ynë, por dhe qasja e partnerëve ndërkombëtar. Fatkeqësisht, ajo që kemi sot në tavolinë është një marrëveshje përkohshme, tashmë jo me njohjen të ndërsjell, por me asociacionin në qendër.
I dërguar i posaçëm zhvilloi edhe takim me ish-kryeministrin Ramush Haradinaj. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka mbështetur propozimin për normalizimin e marrëdhënieve Kosov-Serbi. Ne mendojmë që Kosova është në një moment të rëndësishëm, edhe besojmë që mundet me ecë përpara me një marrëveshje e cila është propozuar. E kemi të qartë që do të ketë punë edhe në vazhdimsi, mirëpo mendojmë që në rrethonat të cilat gjendemi sot, të cilat gjendet Ballkani, bota dhe gjitha çështjet tjera që na rrethojnë, mendojmë se është e vlefshme. Një ditë më parë ai është takuar dhe me kryeministrin Albin Kurti e presidentin Osmani, takime të cilat i ka cilësuar konstruktive në procesin e dialogut. Pas takimeve, ai në një deklaratë për mediat u shpreh optimist se zbatimi i propozimit evropian për dialogun Kosovë-Serbi mund të finalizohet si një dokument më 18 mars, në takimin që pritet të mbahet me spalve në Ohër të Maqedonisë së Veriut. Italia nuk po gjen qetësi në lëkundje sismike. Me dhjetra tërmete kanë goditur rajonin e Umbrias gjatë orve të pasdites dhe mbrëmjes së të enjtes. Lëkundja më e fuqishme ishte me magnitud 4.9 të shkallës Richter, teksa u pasua nga dy pasgoditje të cilat u regjistruan në mbrëmje brenda 5 minutave, e para në orën 28 minuta, ishte me magnitud 4.6, ndërsa e dyta në orën 23.10 minuta, kishte një magnitud 3.7. Mbrojtja civile ka bërë të ditur se të paktën 200 persona e kaluan natën jashtë shtëpive të tyre, duke u vendosur në palestra për shkak të frikës nga pasgoditjet e tërmetit. Kisha shumë frikë dhe për këtë arsye vendosëm të qëndronim këtu. Lëkundjet ishin të njëpasnjëshme. Ndihemi më të sigur duke qëndruar në rrugë. Ne kemi vetëm gjërat e nevojshme me vete, por duhet të shkojmë në shtëpi. Pas tërmetit parë rreth orës 16 nisëm të mendojmë si duhet veprojmë, por tërmeti orës 20 na detyroi ta kalonim natën jashtë shtëpisë. Tërmetet e së enjtes shkaktuan dëmtime të lehta në shumë ndërtesa, por fatmirësisht nuk ka raportime për persona të lënduar. Menjëherë në mëngjesin e së premtes, autoritetet lokale kanë nisur verifikimin e godinave, ndërsa shkollat janë mbyllur në Perugia dhe komunat pranë saj. Autori i masakrës në qendrën e dëshmitarëve të Jehovajt në Hamburg ishte një praktikant i këtij sekti. Autoritetet gjermane njoftuan se ai është vetvrarë. 7 persona janë raportuar të vdekur dhe të paktën 25 të plagosur nga të shtënat me armë zjarri në orët e vona të sejntes në një qendër të dëshmitarëve të Jehovajt në Hamburg të Gjermanisë. Autoritetet gjermane kanë njoftuar se kanë gjetur edhe trupin e pajet të autorit. Referuar informacioneve të policisë, i dyshuari, i identifikuar si Filip F, ishte një ish-antar i komunitetit fetar. Në një video të publikuar në media, shfaqet autori duke qelluar me armë zjarri brenda një ndërtese që frekuentohet nga dëshmitarët e Jehovajt. Autoritetet bën të ditur se kur oficerët arritën në katin e parë, gjetën njerëz me plak të dukshme me armë zjarri. Ata dëgjuan një të shtënë në katin e sipërm dhe gjetën një person të plagosur rënd aty, për të cilin dyshohet se mund të ketë qenë sulmuesi. I riu që filmoi të gjithë ngjarjen tha se ai pa dikë, duke gjuajtur nga dritarja me armë zjarri dhe se kishte dëgjuar të paktën 25 të shtëna. Kishte gjithashtu njerëz aty për rreth. Unë dëgjova të paktën 25 të shtëna. Dhe pasi policia mbriti atje, nuk pati të shtëna për një kohë të gjatë. Pastaj pas 5 minutash, kishte një të shtën tjetër. Dëshmitari tha se shërbimet në qendër kanë qenë gjithmonë shumë të frekuentuara. Dhe se turma ishte një përzierje e familjeve të moshuarve si dhe të rinjve. Gjermania është tronditur nga disa të shtëna masive vitet e fundit. Pas pak ndër të tjera, do të keni mundësi të ndiqni 161 vite më parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës hodhën në drekë dollarin e parë. Kartë monedat amerikane u cilësuan në fillim letra të gjelbra për shkak të ngjyrës së tyre. Deri më 10 mars 1862 në Amerikë qarkullonin vetëm monedha argjendi dhe ari. Sot dollari amerikan është monedhë zyrtare në shumë vende jashtë Amerikës. NASA ka zbuluar një asteroid që sipas ekspertëve ka një shans të godas tokën pas 23 vitesh. Kjo mund të ndodhë ditën e Shën Valentinit në vitin 2046. Studiuesit thonë se asteroidi ka madhësinë e një pishine olimpike. Nëse ndodh përplasje impakti mund të jetë i fortë, por shkencëtarët thonë se shansi që kjo të ndodhë është i vogël. Thank you.
NASA ka zbuluar një asteroid që sipas ekspertëve ka një shans të godasë tokën pas 23 vitesh. Kjo mund të ndodhë në ditën e Shën Valentinit në vitin 2046. Studiuesit thonë se asteroidi ka madhësinë një pishine olimpike, nëse ndodhë kjo përplasje, impakti mund jetë i fortë, por shkencëtarët thonë se shansi që kjo të ndodhë është i vogël. Një asteroidi sa po zbuluar, afërsisht me madhësinë e një pishine olimpike, ka një shans të vogël për të përplasur me tokën në vitin 2046. Paralajmërimi vjen nga zyra e koordinimit të mbrojtjes planetare të NASA-s, të cilët kanë njoftuar se mund të ndodhë në ditën e Shën Valentinit. Konkretisht, referuar projeksioneve të dhënave nga Agjencia Evropiane e Hapësirës, shansi që asteroidi të godasë tokën është 1 në 625. Shkëmbi hapsinor, i quajtur 2023DV, është i vetmi objekt në listën e rrezikut të NASA-s, që renditet 1 nga 10 në shkallën e rrezikut në Torino, një metrik për kategorizimin e rrezikut të parashikuar të një objekti që përplaset me tokën. Të gjitha objektet e tjera renditen në 0 në shkallën e Torinos. Sipas laboratorit Jet Propulsion, renditja e saj prej 1 do të thotë vetëm se mundësia e përplasjes është jashtëzakonisht e pamundur. Nuk ka nevojë për vëmendjen apo shqetësimin e publikut, ndërsa një renditje 0 do të thotë mundësia për një përplasje është 0. Ky objekt nuk është shqetësues, tha David Farnokia, një inxhinier navigimi në laboratorin Jet Propulsion në Pasadena, Kalifornisë. Zyrtarët e NASA-s kanë paralajmëruar se gjasat e ndikimit mund të ndryshohen në mënyrë dramatike, pasi janë mbledhur më shumë vëzhgime të 2023DV dhe janë kryer analiza shtesë. Ishte ajo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative, ndërkohë në orën 16 do të jeni me kolegen Linda Karadaku që ndronin ABC.